Zgjedhjet lokale të 21 qershorit kanë sjellë ndryshime të para në organizimin e Partisë Demokratike. Dy kandidatët e opozitës, Engeled Ali Beja, i cili u humbi në Fier përballë Armando Subashit, dhe Ardian Turku, që humbi në Elbasan përballë Qasim Sedinit, janë komanduar nga kryetari Basha si drejtues departamentesh në Partinë Demokratike. Ata kanë zënë vendin e dy fituesve në zgjedhjet lokale, përkasisht Ali Beja zëvendëson Bashkim Sheun, kreun e Bashkisë së Kuksit, në departamentin e sigurisë, dhe Ardian Turku zëvendëson kryetarin e Bashkisë së Shkodrës, Vortan Ademi, në departamentin e pushtetit vendor. Këto janë lëvizjet e para në Partinë Demokratike, ndërkohë që analiza për humbjen e zgjedhjeve lokale ende nuk ka nisur.